Binosh ushqimin ashtu siç duhet mund të jetë një nga sekretet për të hequr ato kilogramët pak më shpejt me aktivitetin fizik. Edhe vet ushqimet ka një pjatë kombinime nutricionale në një formë. Si mund ta shohësh rezultatin shpejt me ushqimin e përzgjedhur? Ideja është që, domethënë, që ne të kemi një dobësim të shëndetshëm dhe mbi gjitha çekilet që humbim mos të rimarrim sërish, se në fund ky është objektivi final, domethënë, dhe dieta drastike prandaj nuk këshillohen shumë sepse kilet nga që humben shumë shpejt, po aq shpejt i rimarrim dhe nuk ndryshojmë asnjë gjë në zakonet tona që na kanë çuar në mbi peshë. Kupton? Kështu që gjithçka fillon një herë, ajo është pak në këshilloj unë, ndoshta jo direkt për të shkuar te nutricionisti, po një gjë që ti mund ta bësh dhe vetë është të përgjysmosh faktet. Dhe më thënë, nëse ti e mësuar të konsumosh dy fileto, një pjatë plot makarona, fillo di me zotë, dhe më thënë, përgjysmo një herë këto. Pastaj mund kalosh në gramatura, po në kombinime më të veçantat të cilët sigurisht specialistët din t'i bëjnë më mirë, sepse ku flasim për nutricion, gjithmonë flasim njerë si ne na duhet të konsumojmë për të marrë gjitha vlerat ushqyese. Duke marrë vlerat ushqyese, supozohet që kemi edhe peshën trupore të mirë për shkak të kombinimeve dhe masave, dhe kjo bën që dieta në thojza të kthehet në regjim ushqimor afatgjat. Dhe duke marrë parasysh që secili individ ka mënyrën e tij të reflektuarit këtë regjim ushqimor, çfarë duhet bëjë nutricionisti? Çfarë duhet marrë parasysh në rastin tuaj? O deri diku të mësojmë edhe ne çfarë të bëjmë për veta. Sigurisht anamneza e çdo pacienti, klienti ka shumë rëndësi, sepse duhet parë edhe aktiviteti fizik, sa kalori harxhon, sa energji duhet, kështu që edhe vlerat ushqyese dhe kalorit të një regjimi ushqimor, të kalorive ditore, po themi, duhet të patjetër të shkojnë me gjithë anamnezën e personit, nëse ka ndonjë patologji, nëse ka mosha, gjatësia, të gjitha këto bëjnë që të formulohet regjimi ushqimor, sa e që ne quajmë dieta individuale. E qartë. Zonat e dhjamit, ndalemi pak tek zonat e dhjamit, ato që akumulojnë më shumë në trupin tonë, si gjithmonë akumulohet te barku? Do të thonë ajo është zona më e përhapur si tek gjinia femërore dhe mashkullore, që zë vend dhjami dhe më e vështira për ta hequr gjithashtu. Sepse pak më parë foli dhe instruktoria që folëm për ato kilet e para që humbin shumë shpejt dhe është uji është dhjami i parë i bardhë, ai që quhet që është më i përpunueshëm dhe ikën më shpejt. Pastaj është dhjami i depozituar, ose që quhet yndyra kafe, që është po themi edhe viscerale, ajo që shkon edhe tek organet. Dhe më së shumti në depozitim apo lokalizim shkon në këto vende, po qoftë edhe tek burra, qoftë edhe tek gratë, jo vetëm tek ne. Prandaj ne gjithmonë e sugjerojmë dietën me aktivitetin fizik, sepse dieta, regjimi ushqimor është sa është e rëndësishme, dieta nuk ka sy, kështu që nuk të shkon fiks në vendin ku ti mund ta kesh edhe predispozicion pak më shumë që të lokalizosh yndyrën, sepse jo më kot kemi form tipologjinë e mollës apo të dardhës. Domethënë ka njerëz që lokalizojnë më shumë tek kofshët. Ka njerëz që lokalizojnë më shumë të sedentare apo është natyrë? Edhe jeta sedentare, por patjetër dhe morfologjia e secilit, predispozicion gjenetik që ai ka, patjetër.